Shqiptari 28 vjeçar shkon në shtëpinë e ish-bashkëshortes së tij dhe kryen aktin makabër, policia zbulon detaje rreth ngjarjes së rëndë. Një ngjarje tronditëse është shënuar në lohnë të Bielefeldit ku një 48 vjeçar shqiptar nga Ferizaj ka vrarë kunatën dhe ka plagosur rënë të vllan. Sipas mediave gjermane, autori kishte shkuar tek banesa e ish-bashkëshortes së tij ku kishte takuar vëllain dhe gruan e tij që ishin aty në atë moment. Mësohet se vëllai i autorit nuk e kishte lejuar të hyjë brenda në banesë. 48 vjeçari ka reaguar keq ndaj këtij veprimi, duke vrarë kunatën dhe duke lënë të plagosur rënë vëllain e tij. E gjithë skena e krimit u zbulua nga fqinjë i familjes si cili kishte njoftuar policinë. Të pranishëm në ngjarjen e rënd kishin qenë edhe fëmijët e viktimës. Ndërkaq, është bërë i mundur arrestimi i autorit dhe pohetohet ende në lidhje me ngjarjen e rënd.